Saranda këtë pranverë po kthehet në një nga destinacionet më të kërkuara turistike në Shqipëri, duke mirëpritur vizitor nga vende të ndryshme të botës. Disa prej tyre e vizitojnë për herë të parë, ndërsa të tjerë kthehen çdo vit duke e pasur Sarandën një ndalesë të pandryshueshme në agjendën e tyre. Qyteti bregdetar vazhdon të tërheqë turistë jo vetëm për plazhet dhe klimën e favorshme, por edhe për kulturën, trashëgiminë dhe historinë që mbart kjo zonë. Mbërritëm këtë mëngjes në Sarandë dhe kjo ndalesë është pjesë e itinerarit ton. Kompania që organizoi udhëtimin e ka përzgjedhur Sarandën si një nga ndalesat kryesore dhe duket si një vend shumë i bukur për të vizituar. Është hera e parë për mua këtu, por ndoshta do të vij përsëri. Më pëlqen të udhëtoj, më pëlqen të shoh vende të reja. Të jemi sinqert, ende nuk kam provuar ndonjë ushqim, sepse sapo mbërritëm në orën 9 të mëngjesit dhe kjo është hera e parë që po dalim nga jahti. Ne kemi ardhur dje, deri tani Saranda po më pëlqen shumë. Më pëlqejnë pamjet, lulet, ushqimi, deti i pastër. Çdo gjë është e bukur. Për kulturën shqiptare nuk e njoh shumë, por po qëndrojmë në hotel dhe recepcionisti për shembull është nga këtu dhe është shumë i sjellshëm, i mirë dhe i gatshëm për të ndihmuar. Kështu që përshtypja e parë është se janë vërtet shumë miqësor vendasit. Do të doja shumë të vija përsëri. Ne jemi nga Spanja, jemi për herë të parë në Shqipëri dhe do të qëndrojmë deri të hënën në mëngjes. Është vërtet shumë bukur. Mendoj që qyteti i Sarandës e ka zhvilluar shumë turizmin, kështu që shoh që tani ka shumë restorante të mira, bare dhe hotele të bukura. Shkuam në Tiranë dhe erdhëm me makinë në Sarandë. Pastaj do të shkojmë në Vlorë dhe më pas do të kthehemi në Tiranë. Ushqimi është i mrekullueshëm, peshk i shkëlqyer, shumë mish i mirë, gjithashtu dhe perime të shijshme. Njerëzit janë vërtet shumë të sjellshëm, shumë miqësor, të gjithë shumë të mirë. Deri tani kam pasur një përvojë shumë të bukur. Sipas Eliana Ashkurti, drejtore e kabinetit, përgatitjet për sezonin turistik janë drejt përfundimit dhe pritshmëritë për këtë vit janë më të larta. Prag Maj dhe bulevardi Sarandës ka filluar flet në gjuhët ndërkombëtare, siç e shikoni edhe ju, turistë nga vende të ndryshme kanë filluar të frekuentojnë qytetin bregdetar të Sarandës, kryesisht nordik, në vijim presim edhe të ardhur nga tregjet e tjera. Situata duket tepër optimiste. Përgatitjet vazhdojnë. Bashkia Sarandi ka marrë gjitha masat për mbarvajtjen e plotë të sezonit turistik. Ndërkohë jemi edhe në bizetime të vazhdueshme edhe me strukturat që ofrojnë shërbime në fushën e hoteleri turizmit për fazën përgatitore, në mënyrë që edhe kur të filloj fluksi gjithçka të jetë gati. Autoritetet vendore dhe bizneset po punojnë për të garantuar një sezon të suksesshëm me shërbime të përmirësuara dhe oferta të larmishme për vizitorët që pritet të zgjedhin Sarandën si destinacionin e tyre këtë pranverë dhe verë.